Mungesa e hapësirave të gjelbërta në qytetin e Durrësit është një dukuri që mund të vijë re lehtësisht. E thën kjo pasi në të katërta anët e qytetit dominojnë pallatet shumë katëshe dhe as pak gjelbërim në to. Së fundmi janë ndërmarrë fushata të ndryshme sensibilizimi për mbjelljen e shumë pemëve dekorative, jo vetëm në qytetin e Durrësit, por edhe më gjerë. Ndërkohë që në shëtitoren më të madhe të qytetit të Durrësit prej kohësh, kanë vazhduar të thahen pemët dekorative të mbjella përgjatë kësaj hapësire. Një numër i madh i tyre jo vetëm që janë tharë për arsye ende të paqarta, por janë kthyer edhe në shumtinë e kësaj hapësire të vetme, e cila shfrytëzohet në masë nga grup mosha të ndryshme në çdo periudhë të vitit. Palmat janë ato të cilat nuk kanë arritur të mbijetojnë temperaturave të ulta gjatë stinës së dimrit duke u tharë. Por jo vetëm palmat, edhe një pjesë tjetër e këtyre pemëve dekorative janë tharë tashmë në këtë hapësirë edhe më gjerë. Gjurmët e dimrit me borë ngritsa janë akoma të dukshme në Durrës, përveç palmave që u than në disa hapësira të qytetit, nga plazhi deri në zonën fundore të tij, tharjes nuk i kanë shpëtuar as pemët e tjera halore në krah të shëtitores dhe gjetk. Janë bredha të llojeve të ndryshme që janë tharë disa pjesërisht, disa thuajse të rësisht. Viktimat të dimrit të egër kanë mbetur palmat anëmban qytetit që u mbollën në mandatin e parë të rilindjes. Drurët halor i rezistojnë të ftohtit, por dimri i dy viteve më parë ka qenë më i egri në vitet e fundit. Bimësia gjatë viteve të fundit është përballur me dy ekstreme temperaturash, duke bërë që një pjesë e kësaj bimësie të thahet.